Gjuka e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar i komunikoi masën e sigurisë arrest me Burg Ilir Selmanit, i arrestuar për vrasjen e Santiago Malkos. Mësohet se Selmani nuk ka pranuar akuzën e vrasjes me paramendim në formën e grupit të strukturuar kriminal. Ai ka pretenduar se do të japë sqarime në lidhje me shfaqjen e tij ditën e ngjarjes në shoqërinë e Bledi Tetës, një tjetër të arrestuar në një moment të dytë në lidhje me armën baleje e cila u gjetë gjatë arrestimit. Selmani ka deklaruar se atë e mbante për vetmbrojtje, pa dhënë sqarime se nga kush mbroi. 35 vjeçari ra në pranga pas ditën e 16 prillit në kuadër të operacionit të koduar gjurmimi nga efektivët e komisariatit nr. 2 në zonën e Xhamllikut, zonë shumë pranë vendit të vrasjes së Santiago Malkos. Në momentin e arrestimit, Selmanit u sekuestrua dhe një pistolet me fishek në fole, ndërkohë që bashkë me të u shoqëruar dhe shoku i tij me të cilin ndodhej kur u ndalua nga efektivët e policisë. Edhe para hetuesve 35 vjeçari është shprehur se ngjarjen e kishte mësuar në televizor dhe se viktima nuk e njihte. Për vrasjen e Santiago Malkos në 27 gusht të vitit të kaluar, prokuria ka shpallur në kërkim 9 persona, 2 prej të cilëve i ka arrestuar, ndërsa 7 të tjerë përfshirë dhe ekzekutorin janë ende në kërkim. Ish polici Santiago Malko u ekzekutua në automjetin e tij afër një lavazhi në rrugën Gjafize Keko. Ekzekutimi është filmuar nga kamerat e sigurisë, të cilat kanë zbardhur dinamikën e ngjarjes.